Po flas për vitin 1938, kur kom shku si nxënës në Skenderaj, po atëherë u qujtë Sërbicë. Zot shpije e kena pas Dan Demen Haziraj. 32 anëtarë jena konë. Po flas për 1938. Aty kom bo shkollën. Skenderaj. Skenderaj prej qëtu i ka 5 km. Kom kena shkua, kom kena ardhë. Jeta o konë fort e shtirë. Kur thom e shtirë, veç me gjon edhe me tokë kanë jetuar. Edhe që kjo tokë, Llausha sot i ka 2296 hektare 36 metra. Llausha, se është fshat i hapë. Krejt u livru me përmen, përmena me drunit, sa një. Krejt përmena i ka pas veç dy pjesë hekër. Umin edhe kungji i zgjedhës. Se krejt u konë... Me kije, do më thonë. Me kije, me kije, me kije. Po me kije edhe me kual. Edhe me kual kanë livrua. Po të na dulën përmena e drunit, dulën plloçt e hekrit. Me plloç kanë livrua. Erdh lufta, lufta e dytë botnore, ne? Po. Se neve këtë vend e ka okupuar Serbia vitin 1918-ën. Se përpara Serbia konë prej 12 deri në 15-ën, tana Austro-Hungaria, tana Serbia, domethonë Jugoslavia kanë qitë emnin, në atë kohë. Po. Vështirësi, sa të mundesh me po. Tatimit i kanë thonë porez atëherë. Problemin e ke pas, ma të madhin qysh me la porezin. Jugosllavisë me la. Për Jugosllavisë, Jugosllavisë jam tu folë. Po. Tash po flas për vitin 1920 e kënina se Jugosllavi u konë prej 18 te 1941. Po. Çka jenë marrë me veshmbathje, krejt teshat të marune me dorë, me vek, me këtu në herë, me pantolla, me japonxha kanë thonë, mitona, gjemedona, pej leshi, zane, dhive, se kanë pas edhe dhi. Po, jeta jonë u konë fort e shtirë. U duft, qitë tokë, me korrë krejt me drapën. Ju drapën e dini çka? Po. Krejt me drapën, por në atë punë kanë hi edhe femnat. Çika, gra, burra, djeme, për me korrë. Edhe me fshi. Po me fshi, kanë edhe këna fshi veç me kije edhe me lëpë. Këna shtru. Dihet ju shtuhet, i shtrëshëm ka i qenë duj, e tu sjellë, gjithë ditë e gatë. Gjithë ditë e gatë. Jeta ka fort e shtirë. Po gjinja jonë konë ma të knaqun se ma fort i kanë besu njoni tjetrit. Edhe jonë konë ma të kthjellët, kur të ka ma të kthjellët, kur e ka gabu, e ka pranu gabimin. Pro, u ardhe të ka vetë, për diçka, në pasi, në pasi qëllu, ka thonë, mësoj filoni, valla. Sot ju, sot me të vetë, një raft mirë se të dita unë, një raft keq se të m'shtini Bislimi. 93 vite mban mbi supe. Është ky Bislim Haziraj nga Llausha e Skënderajt, i lindur në vitin 1930. Edhe pse në moshë të shtyrë, ai pothuajse mban gjithçka mend nga rinia e tij. Për Lajmi Net ai tregon për shkollimin i cili iu ndërpre në gjysmë shkaku i fillimit të Luftës së Dytë Botërore. E se si e zuri kjo luftë rajonin e Drenicës, pothuajse me detaje e tregon vetë ai. Krejt e kom pas, tabëll i kanë thonë, u 4 faqesh, me thonë 25 me 30, edhe gërzhol i kanë thonë këtina, jo, lapsit, jo, këti që shkruhet në tabele, bre. A, shkumësit. Shkumësit. Po. Kështu, që ato ke pas, një në nonë, Me shkrue shkrim, a di bukur shkrim. Tjetrën orë për matematikë, që ato. E një fletore, e, e këna pos, këtë, se abetarja thirë bukfar, sa e i një të ti, bukfarin. Bukfarin, një fletë me që ato, shkollë. Jo, jo të kuptojmë, te në klasën e dytë. Në klasën e dytë kanë mrritana me lexue, me ma, ma libra pak ma të forta. Po kur të, kush të ka mësue? Serb, apo edhe malazez, gjuhën serbishte. Nuk disha çka po më thët se u duhet me i thonë gospođa učiteljica, ose gospodin učitelj, se qështu serbisht. Ka bo vakia për një fjali, një javë, s'ku mujt me di, se të shpia s'ka ditë kush. Serbisht. Qysh me kuptu, veç mas fort jena mësu na joni për jonit, shqiptarët. Se jena konë shqiptar edhe stave, stave me një fjalë. Po, po, këto naci tjera. Llausha, Qubreli, Klina e Ulët, edhe Serbica një shkollë këna pas. E shqip, a mësua hiç, shqip s'ka pas. Shua, shua, pas. Me të nxonë një, një libra, me një shkrim diçka, që është në burg. Çfarë? A s'ke guxu me përmen? A ka pas raste kur i kanë zonë? Ha? A ka pas raste kur i kanë zonë? Nalë, s'pe kuptoj mirë. A ka pas një rast kur i kanë zonë me... Jo, se kush, kush s'ka guxu, Çfarë, s'ke guxu të... As në shpi mi mojë se atëherë keni një që janë konë gjanarët. Përveç gjanarëve kontroll. Kur vishin kontroll, s'të lonshin sen pa të hallakot, se kontroll të në konë me tjera rroba, edhe ata të shtetit po, edhe gjanarët më si gjanarë, si tash policë. Ata Bojke vaki, ku jam është menja? Nëpër katun, hiqet kontroll dhe ke, veç ku të nxo këtë derën. Me, çka kije? E s'u konë pytje hiq, për me pas abetare. Se gjuhën shqipe s'e ka dit askush, se s'ka pas kush. Mësusin s'ke pas qare, se u duhet me i thonë gospodin. Gospodin učitelj, e kum pas Tadishin. Gospodin učitelj Tadisha, e kum pas gospodin učitelj Vojsiq, e kum pas gospođa učiteljica Jelena Gjurović. Po kur folshe me ta, folshe shqip a serbisht? Po ku, veç serbisht, veç serbisht, veç serbisht, veç serbisht. Na Kosova, i kena qelë sytë prej vitit 1941, se Mrriti lufta e dytë botnore, Sllavën e shkatrroi. Po flas për Kosovë. Po. Në mësun, mrritën mësusat prej Shqipnie. A dini që në dhonë, na kanë dhonë mësusat e Shqipnies, edhe kanë pru libra, abetare, fletore, këto sene, edhe mësusat prej Shqipnie në kanë ardhë. 41, 42 dhe 43. Ata na kanë Mësu. Mësu këto, këtë vend. A po na kallzon pak 41-ën, shukon, kur ja nisi lufta dytë botërore, dhe në 45-ën, a kujtohet Po, krejt. Mas pari, kur u nis lufta. Thëshin, po flet diçka në dallap. Pas ka pas radije. Për Mitrovicë po flet. Po. Po dikur ma tash po flas për të 40-ën. Të 40-ën u vëlloj lufta, ku po thonë në Shqipëni, se Shqipënia përpara u kupue. Po. Ti gjerman, italian? Jo, italian. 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 Kur në mujn mars 1941 kur shkum një dit e kishin mlu ushtria e Jugosllavisë shkollën e kishin za bërë krejtë se spitalin pe din ti ku ata është Skenderaj. Po. Qaty ku shkolla? Në qatë territor shkolla kena pas. Çka më territori tash i spitalit, u ko territori i shkollës. Se pak shpi ka pas. Krejt, tek një shqiptar u ra o qu atëherë, Ahmet Furaxhi Hasjan. Edhe kena pas kryetarin e komunës, Rexhep Vojvodën. Qita, a din, jënë mirë me marrëdhoni diçka, Po. se tjerë ju. E kush Er- hin? Nalë të folsh. Dit po kalujnë. U qu një mis, një ministër turk. Pe harra emnin tash. Po. Jo kë të më folësh. Hitleri i thet Jugosllavisë. Apo dorëzohesh, apo hin n'luftë. Në ven, në ven, kral Karagjorgjevit Aleksandrit, u konë një per emni Kërvat. Edhe bon marrëveshjen. Se të më marrë shu, gjithë kanë tentu me shku për Rusë. Edhe nënshkrujnë. Një ministër turk, quhet pej Turqie, pej Stambolli, e vjen Beograd. Dhe qysh me hupjet venin me nënshkrue, për kur të shkol të shkel tokën të shkel me krejt. E qëtë, po pja rrem në atina që ka bo atë pakt, e ja qartin sërt paktin e hypen Kral Peter, a e keni zonin? Kral në, kral, kral Peter, Karagjorgjevic Aleksandër, po Petri ri, 16 vjeçar. E hypen bajkin post. Shkum në Sërpicë, atëherë Sërpicë u thirrë. Sa dalja, sa bërtima, sa aq, zhiv, jo, nash, kral Peter, mllaq, kral Peter, mllaq. A, që tash e sheh kush është Gjermani, se i pas, ka pas thonë që na të nimojmë, Turki, se Turki ka shti Serbinë në luftë, dhe të na të nimojmë. Apo dhe na, ma marak ju nuk konë, si thmi, që që më push, më të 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 njëqe, po edhe më hongër sheqera larjeca o burë, si thmi që e shumë. Kur u bon, nuk e di me cilën datë, në prill, e di që ja dha me ndash po, ndash prite për me 6 mars o konë. Për me 6 mars, ai ka ra sa një ditë përpara, më duket. E di që kanë thonë aty këtu nërë, kështu që Gjermani i ra, e shkeli, tejnë këte, ne, në Mitrovicë. Edhe në Skenderaj kanë ardhë Gjermani herë me tenka, se Gjermani atëherë i ka pa të Bërnakulla, që ty në si tenka, u kanë thonë Bërnakulla. Edhe ka ardhë te këtu. A italianët kanë ardhë pe jonë s'knina, pe përrimi. Po italianët par pikë motorizimi, me kual, me mushka, me qësë senesh, më ushtri, si ushtri, po. Po, ne e qitën kufinin, se Kosova është e dole për fuqive të mëdha tri herë. Viti 1912 e ka do kral Karagjorgjevic Aleksandri Serbijës edhe ka do kral Nikola i Molit Zi. Drenicën, ona pej peje, do më thonë Dukagjini, u kap me Malzi, na me Beograd, kënire. Po me Serbije, tri vjet. Ka ra Austro-Hungaria. Apet që Drenicë e kanë do. Rezodën, apet e një kua? Po. Rezoda e dhe që Drenaci anenaj, Bugar. Na kënenaj Austro-Hungarez. Tri vjet. Na, një, herën e tretë, po flas për vit tash, po këtu fola, për vitin 1917, Austria-Hungaria u konë këtu. Tash po flas për 1941. E ka do Hitleri me, me Itali. Tërnosin edhe klinën e prapet në kua. Po. Që aty u ko kufini? Tërnas, Beograd. A po kupton? Po. Klinë e për Tiranë. Por i kena pos lekin 4 vjet. Edhe me lek do më thonë Po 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 sa se çure. Italia ka nejt tej me 27 shtator 1943. Nuk ka nejt në fund Italia, se e okupoi Gjermani. Por me një fjalë kofini ka nejt aty gjithë. Po. Kofini aty ka nejt. Na qytetin e kena pas Drenica, Pejën, ose Gjakovën, ma nga të më kena pas se mshe, Mitrovica e Vushtrria u mshelen. Po, gjina fillun më zhvillua. Se kjo shkolla, njeri nuk të bën, dije t'jep. Njeri veç është i ka kriju Zoti, a dije t'jep. Në të 4 vjetë, kufinin, u duhet me ruë thuje civilia, populli. Se këto kënije vullnitar, kënije. Po. Ata vullnitarët. Se kena pas edhe xhanar, masi ra Italia. Po xhanar dhe në Shqipni u kanë thonë xhanar. E këta vëllitarët, janë konë nip që atyne xhanarve, armet i kanë pas të shtetit, edhe do rrogë ka pas, po rrobat civile. Aty u dallu prej xhanarve. Po. Këty nuk kanë thonë vëllitarët. E qysh u konë bacë puna ballest me partizan? E, për ballest e partizan, në aljerë, Di rënë të kallzoj. Katër vjet këtu na sulmuan çetnikt Koleshinin pe djedhë Mitrovicën. Po. Na sulmuan. Po këna rue me popull. Këtu kryesor në Llaushë u konë Miftar Bajraktari Llaushës. Edhe për të njësë krejt, edhe Shaban Pëlluzhës, ja këni një zonin, edhe me me Gradisës, ja këni një zonin. Këta në konë si kryesor. Po me renë, të një muj dit, të një muj dit, me mojt kofinin. Me rujt. Me rujt, po hotu, me rujt. Kur mrini, data 18, nëntor, 1944, hini partia komuniste. E Serbisë apo e Shqipnisë? Një të tash unë për s'ka Partia Komuniste. Kush e ka shkel Skenderajn? Komandant batalioni Qamil Hoxha. I pari shqiptar ka pas edhe edhe nëpër batalion është edhe tjetër nacije, po krejt e shqiptar. Qamil Hoxha, komandant i batalionit. Kosovën, domethonë Kosovën, nuk e ka, nuk e ka çliru prej Gjermani Serbia. Po krejt brigadat e Shqipnisë, brigada e tretë, brigada e gjashtë, brigada e parë. Qitu ka ardhë brigada e tretë, 1944 në 10 dhjetor duket. A me qaty vetë, fund, fund nëntorit, fund nëntorit, apo dhe, se përpara që tarë batalioni e ka shkel, e junë nis, mirë po, çka u bo aty, u vendosën gjinja shqiptarë në venat punës. Po. Këta serbët, që i konë, që i konë çetnik, Hin, u bashkangjitën, u bon edhe ma komunista, se këta komunista që në konë të unë. Halil Haxhia Tërnas, komunist i vitit 1935, edhe u vendos komandant suprem i Drenicës, se për Drenicë po flas njeri duhet me folë për atë terrenin e vet. Po. Qamil Hoxha, Përët komisar, se Qamili u konë me ushtrie. Qamili Hoxha. Rexhep Vojvoda i Llaushës, kryetar komuni. Sadik Zeneli i Obrisë, antar i komitetit në atë kohë. Edhe u qetësu puna mirë. Erdh, i thoshin një ushtrie, Narodna Odbrana. Erdh Narodna Odbrana. Po erdh një oficer me ata, zallëm, thët jo, këtu duhet me pre gjenë, se kanë bo zullum në këto vjetë. Ato në çka po flas, që ja kum nie me vesh edhe kum pa me sy. Datën s'e di mirë. Mund po, dhjetori u konë, po cila datë nuk e di. Halil Haxhinë e Tërnovës e kum pa daj. E më shku me babën tem diçka. Ku kanë thonë këto konvikt në Skenderaj, që aty ja keni thonë. Po. Aty u konë ata gjandarmaria, domethonë komandanti. Kur ardh n'zyre t'Halil Haxhisë Tërnavcit, Vllada Vukojeviqi. Dhe thet me mi nënshkrue, a 33, a 23 pa harroj, se serbishtën e pata mësu une, apo më kupton? Se kur shkova jo me hi n'zyre, me babë temin, po, se unë ike në zyre që janë dikush. Po të para derë zyrës, i shkon një korri, u, u mund korrikat, a din? Po. Ja unë ishin ata të folë. Pe thet, ta gjeni kanë duhet krejt me gjak, duhet me i morë me i shti brena dhe me i prej. Serbisht ai po flet. Po nëse kom ditë që u konë, a din kush, po serbisht, po zhurmë me të bo dikur, sa që Halili, daja, mu konë 2 metra burrë, po u konë jegër fort, i ka thonë ti koke çetnik. Na e kena dhonë besën, masi të kryet lufta, kush ka durt me gjak me qitë në gjyq. Ti po do me hongër tash. Aty, që në konë, për shqiptarëve, Ferat Kotorri, Kotorri, edhe u konë Hisen Thaçi, Hisen Thaçi diçka i punëve të mrenshme, po. veç për, për të kënaj. Dhe Halil, kur ka po, se kur dulin ata dy, unë që kom ditë, atë din, çka veç ato fjalë, edhe derën ja lanë çelë, zyrës. Apo kupton? Po. Po, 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 shkallët e poshtë për shua. Dhe Halil, e ka po babën tem. Aty kur me dera çelë. Po. Hajde bre tha mrena, tha, nalu Halil, tha, ku marrë, çka u bo? Kur më hi mrena. Hisen Thaçi, edhe Ferat Kotorri. Pi thuj dajës Halil, Halil, hoj, ti drejt, se nuk janë, dhe të kthjellet, nuk janë, me janë nënshkrue, nuk ti nënshkruj, tha për jetë. Pasha Zotin, tha Halil, çetnikt, na hangrën. Ai ku këtë e nxehtë edhe shajti dhe Halil. S'kanë çka bojnë, vallahi, tha kanë me na pre. Anë shku dhe ditë, A 15 ditë. Nuk e di. Veç, apet, në këtu në dhjetor janë fjalë. Po. U ardhë, Ali Shikëria. Ali Shikëria u konë operator për këtë Kosovës. Disa e një të njoftën ju. Edhe me do ushtarë, që i kom po me sy, jum qëlluar e thjesht. E ka thirrë Halilin në se atëherë këto u konë rreth. A pe dini që Skënderaj u konë rreth. Në rreth. Por dhe Halil prej zyrës vetë, se aty konvikti, kur të flasim me rreth, i kanë pasë 200 metra, ja pijat largat. I ka thonë, tha Halil, hëj, tha me ardh Mitrovicë një mledhje, për jashtë, si u zatë edhe, dhe? Po. Tha një, tha, vim, tha shok, ti hajt, tha, unë e vi me gjanart mi. Tha, e i as pas kom besë në komunista, tha? Ai apet, po tha më ko pak jegër, jo, i tha, dhulla gje e shirë, po ty s'di që jem gjallë. E di, kur të qenë këtë deka po të vesën, e ka morë Dajn Halil, Rexhep Vojvodën, Sadik Zenelin, e kanë hypë në qatë kerr ushtarak. Kur e kanë çue në kazerme të Mitrovicës, i kanë lidhë edhe i kanë shti për burgje. Sinan Vinarci, i Mitrovicës, në burg. Shkon Rexhepi edhe shkon Sadik Zeneli, se i kishin doë. Ta i kishin lonë, hajde se s'po keni ku me fjetë sonte, apo den, po hini fleni qëtu, pa një pse pra për në letë, e, aten, kur hinë aty, Sinan Vinarci qëllon aty, burg, qatë burg, qatë supë. Ku është që është vëllai dhe të dhe burg i keq, a? Dhe pasha Zotin që të kush pojnë s'po del. Çka? Po ju. Dhe ti u na kemi dhe komandantin. Me komandantin e arë, me konë me Halil Tërnavtin. Ata në komi qasi thët, se lo një Halil më të shkon, po më se vëllai më po dojnë me më prej. Po e ranë hiq të pasha Halin. Një, dy, dy, tri, një, nuk kanë shku gatë. Se operativat i kanë bo shpejt. Me në burg që aty bashkë tret. Një nata ka 12 natës. Na kanë morë, na kanë çue me një ven aty. Kur na shkue, gjykatës kishin formue, gjyq. Oficira, se gjyq ushtarak të kuptume. Edhe po shku aty dhe krate, dëma, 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 dëma. E di që u përmen se edhe Halil Haxhia Tërnas, dha smërt. Kë, u kanë, kë Sinan Kadria, u i kari u këthirë, dha smërt. Rexhep Vojvoda, dha usha, dha smërt. Ekzekutim, ha? Ekzekutim, po, se të folish, po, me ekzekutim, po serbisht po flas. Po, e mora vesh, po. E, edhe Sadik Zeneli, Dha smërt. Gjyq, shkum, tha, kur shkum të supë, na kanë desh. Se i na kanë kthy aty prej gjyqin se Na kanë desh ose veç në hlina ose veç këmish. Tash ajo datë duhet më, nuk muj me di tamam këtu presja që u bon në Skënderaj u pre me datën 6, natën e Bozhiqeve dhe ditën e Bozhiqeve. 42 i kanë pre për inat. Aty tash, a konë dhe aty Bozhiqeve, aty në veç, që aty duhet më konë dikun. Na prunë, tha, kaj pa qetë fishek. Cili fishek pe dhe më, se ti ki më, më së të U duke, tha, mi thotë, qëton. Na kanë qitë në parabërë kazermë e cila sot, për tash hospital aty. Edhe një pop i shkon në burg. Qysh, di, veç edhe ai në burg, e lidh, Sadik Zelelin, Rexhep Vjutin, lidh e ta krah për krah. Mu, se kuj ma djali i ri, adin, me atë popin. Popi i lig, thaj biket lig, e gaze për haj me det, a burrit për, për, për mi që aty, ku e veni me i pushkatue. Ky edhe i ri tu i dhonë zër. I kanë dalë duart se me telat lidhen. I kanë dalë duart, aty qysh dalë duart pe jonit. Po. Edhe këtu cullak, me shkok, po krah për krah, po cullak i ka dhaj. Po edhe kur të bë Zoti emër aty me pështua, dhe të po i dekun se i dekën ty si ti bjet leka pe të shkot. E tërëtëhet, kom me hjek. Kazerme e drejt, po cullak ai rejtori u çudit. Edhe natë, e, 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 ju kanë lyet ana edhe u pështua. Ka ban po, haxhia të la. E këta ju në hup. Nuk u dit, adin, veç ka ka kalzu Sinoni, se s'u dit, as kur i kanë pushkatua, as ku i kanë shti në dhi, as ku i kanë qitë. Ai flet edhe për oda, të cilat sipas tij, përveç që kanë qenë universitet për popullatën, kanë qenë edhe vendqëndrime të luftëtarëve shqiptarë, qëllimi i të cilëve ishte dëbimi i pushtuesve të vendit. Kush ka najt nëpër oda? Ka pas se oda, se odat këtu, po po flas për Llaushë, po për Drenicë. Po. Aty kena pas fakultet. Oda, tha? Oda. Kur tham fakultet, me plot gojë. Se njeri di shumë ka fol, na tjerë tonë kena ngue. Nuk kena ba hajgare. E atë fjallën e mirë e ke marrë, fjallën e keqe, se ke marrë, po. Odat, neve, odat na kanë majtë. Edhe Sharkia, Çetelia, Lauta, të kënue patriotizëm. Apo të edhe që ato na kanë majtë. Ja, ka pas musafir kështu, nord për vendet lartë. Po. Musafir, he. Musafir ke pas, thuje nuk u met një natë pa musafir. Po qysh musafir? Kanë lëviz gjinja për tregtia, për nevojë e gjithë, e ku i kanë zonë nata, kanë bonë udhë të udhët. Unë e di pena i e spes, kanë orë të la. Gjithë e kanë pas që derën qelë, a? Po, a udhët aty në konë prenune, udhët o konë derë qelë, se udha nuk o konë e përzine me rëpë si tash. A që ke marrë une, me qerka, me argonat veta, me sofër vetën, me lugë, me lugë, me krejt i ka pas, aty veç buka ka orë për shpije. A ka pas edhe të panjofshëm këtu që kanë lypë konak? Po, me shumicë, me shumicë, po, ata të panjofshëmit, kur një katun, kush bën ma, edhe kush prenon ma shumë, se këtu vjen puna, lun rol edhe pasunia. Po. Se musafir që s'ke pas me imlua, s'ke mujt me prenu më, se duhet me imlua. Po. Se duhet me dhonë dhe bukë, sane. Tash, po ta marrë Tash, tash është, jo, dashnia nuk o kërkon. Tash, zvëllimi është, çka nuk më qu gjinja para 100 vjete, mund më thonë, nuk janë që ta gjenë heq. As nuk o që ky ven, po. si me rrugë, si me mjete, po dhe si me shkollim. A dashnia u largue. Edhe për me shkatrrue Kosovën, partit janë të shkatrrue. Partit po mundohet gjithë secili veç për veti me rrit, a jo me këqyrë për popull edhe për vend, se na këna derdh gjak. Herët e vonë, nuk janë veç sot, po dhe ditë mbretit u derdh gjak. Serbiet parë u derdh gjak. Në Austro-Hungari u derdh gjak. Në Serbi, se Jugosllavia që u konë, ju derdh gjak. Mo tash, për kur i komunisti Shaba Pëlluzha, ju s'di sa jeni njoftën. Gradicën, a pe di kuma? Gradicën, Çiçavicën, Çiçavicën, a pe di Çiçavicën? Kom ni kështu si jam. E, Çiçavicën edhe Rakinicën. Po. Pej këtu e ka pas me gjenë vetë Shaban Pëlluzha, tanë ato katuna. Se Shaban Pëlluzha, u konë komunist. Po. Dhe kur u formu brigadën e Shaban Pëlluzhës, e ka formua Fatil Hoxha, Halil Haxhia e Tërnocit, Qamil Hoxha, se e panë që hinë çetnikt e të kemë dikon tonin ma atë. Po, kur u bon që i prejtë engjinën, me datën 7, 1945, janar. Shabani ko komandant brigade, në Prekaz, Tërnavce, anë në Mikushnice, atëherë, ushtria ka nejtë vetë nëpër oda, nuk ka pas kazerme, Po. Ati mas lufte, jo, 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 edhe me rrobe civile në konë, nuk ka pas Tesha Jo, uniformë. jo, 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 jo. Më thonë, na jo aty këtu. Se jo, çfarë kështu hiq, ushtarake, jo. Me ples, veç u konë, ai pes remshi. A pe dinte? Në boll, ylli që i kanë thonë, Ah, po, po. ylli. Se krejt me rroba civile. I ka shkue, lajmi, Shaban Pëlluzhës, ti këtu. Aty tash, në cilën fshat u konë, a u konë Tërnavc, a u konë në Mikushnica, që nena dikon, dhe më thonë, që ma për Mitrovica, dhe. Gjinën thët ja, partje t'i kanë t'i kanë prej. Ku? Mitrovic, në Serbicë, Serbicë u thirat. Po. U que Shaban Pëlluzha, një, Ram Babaiqi, dy, Jetullah Rezalla, tre. Se Shabani, që tash më bëjmë në men, qëllon mangat me Mitrovic në Shipol, Shipolin e din, ke njëti, apo thu lusht, ko ka konë Shipol komunja. E u qu Shabani, pej brigade, u shku në komune, e ka marrë telefonin, ka folë me Fadilin në Prishtinë. Qështu mi, ke, mi kanë prej gjinën Sërbicë, po jo, po jo, dhe po, dhe të ati që ka bon Shaban Aga, he. Hajde ti shok Shaban, se të më folë s'ka agë, se vetë shoki u konë. Shok Shaban, se të hajde në, në Sërbicë, se unë e vije. U ardhë Fadili, Miladin Popovici, duket dhe Dushan Mugosha. Njeve, tash të më folë me fjalë gjem Tërnavcit, që u qillu aty. U konë kryetar i komunës Prekazit. U konë venin rreth, nashtë në dukat, aja sëllon, aja sëllon, që kërmojtë të fjalim. Edhe jënë të bua. Kur ardh tha Shabani, se përpara ardh tha Fadilje, Miladin Popovici, Dushan Mugosha, pa mri Shabani, se Shabani kom, po shkijet gjithë janë ma kopila. Miladin Popovici, po thet gjem Tërnavci. A që u qëllua din, si ka një edhe ai pak që prit, shkojt marrë verë diçka. Tha, Fadile, tha, nalt, se Fad, a din ti që Miladini ka di gjuhën shqipe perfekt. Dhe nalt më së gotë, merë vesh pak. Tha qyre Gjima, tha qyre Shok Fadil, shok, se Fadil, ky Fadili u kon komandant të prem i ushtrisë, ti e din. Po. Dhe pasha zotin diçka ko. U bre djali mirë, edhe ko janë të tjerë, na shqiptarët je pak budall. Ku bre djali mirë? Tha vallahi po. Kush je tha ti? Tha unë jam Gjem Tërnavci. Ku punon ti? Tha unë jam kryetar i komunës Prekazit. Po. Ka mujtë ti më ko... Se na apet po thom shqiptar jem. Gjithë, nëzë. Ka mujtë ti më ko kryetar? Tha mujtë më konë se jam konë ushtar i Azembetës. E një me qështu konë, me i bajrami që kënuhet, miq, Po. ky gjim. Kush për me? Ushtar. E tonë. E kanë gjerë në kontë dhe këlleta që u këna thonë qese. Kështu si dalap dalap në pa që po në herë. Po. E kanë gjerë virë, virë, virë. I shkonë tha Azemi, Shota, Fazi Barani, ta, ta në kësot, Azembetës. I tha Azemi vetë. E që kë kërkon, tha ti ushtar, Më më kallzu kush Azemi. Po po, bre, Azemi, Azemi a dini që u koj vogël. Nashta ju keni një. Po. Azemi krejt i hupt. Që kjo, që, që kjo thëmija, a din me trup. Se qyre çka po thom shek Fadil. Se që kjo Azemi, që kjo Fadil Baroni, që kjo e shota gru, po po mesi uja me sene. Çka? I valla për i meset, e në kofsha i gjallë që ta kanë me fitua. Po çfarë shkicë na janë lokoli me fitua? E tash, Për i thet me Fadil Popoviqi. Tash po flas fjalë të Rama Bajiqit. Rama Bajiqi i Llaushës, u kon komandant i batalionit të parë i Shaban Polluzhës e nemci Shaban Polluzhës. Dhe qyre çka? Ka dhajtë e kjo punë. Ti brigadën të e kije se u avitën të këterë të, të përkazi e për adin. Ka njësë, kur ka jetë Shabon, një kanë ardhë ushtria, thët me thirë, thët pe klinë stult. E tejtë e spajtë e Llaushës, rekë, prue, mrena, edhe në për mrena, më kontrollu krejt. Aja tha, dihet, ani. Rama Bajiqi ka qu dy vetë më kual, tejtë e Brahevet, tejtë e Brahevet, i pidin kun, s'pedin të përkazin. Vetë për të Jasharoviqi, për të Jasharoviqi. Po. Edhe në orë, ku i norë në Skenderaj, Roma, kësi komandant, apet po thonë batalionit, ju ka bo resht edhe ju ka dhonë komandant e komandirave të kompanive. Qërni, pe klin stolt, te të spajt e Llaush, pe din spajt e Llaush. A pe din spajt të duhet. Ja, këto Ma por, thonë, por që konkret zhdizhin konë, për Skenderaj. Mu kontrollu rek, pruë, shpi, mudhin, krejt. Po, një njeri me ro shuplok, ai njeri del para plumi. Do më thonë, mos më bo zarar. Mos më bon zarar. Edhe e ndalë, ai kanë gjetë ca ditë 27, a 3, a 28, nuk e di, tonë që i kishin mytë me mjete të ftofta, me çekiqa, me tërnakopa, me... Edhe i kanë qitë. Kur e ka po Fadili ashtu edhe me Zadini, në pajis tonë. Shush për pajis tonë, me një fjalë. Ka nesë pak ditë. Njeve vjalla, ba e Fadili që mos bëhet shtu. E urdhnun Shaban Polluzhën, i dhanë tashti se po që Shabani u bo bas, se Shabani përpara, te me datën 7 janar 1945, i ka pas ushtrinë me regjistër. Pe datën 7, tek tetna që u që kanë shku me mija njerëz. Ju kanë bashku, a? I kanë bashku, thëshin te 12.000. A njeve, mos ka pas regjistër. Kush ka dashtë? Po kush ka dashtë ka shku? E tash, e ka urdhnu Fadil Hoxha, më shku mas Gjermani, jo dini ku që ka luftua nene, Po. po u du tej po dyje më shku konë. Po dyje më pedini, Po, po. ju në qua, pej që ti Skenderaj, e në po dyje konë. Hajt, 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 ku në shku edhe kanë bujt po dyje, ku ju në qua një natje, shkon një njeri, thet vallaj, thet në Kaçanik, i kanë prej që ka gjenë sonte. Kaçanik i pedeni, Po. edhe këtu në... Qa bolën edhe në... Në Baks. Edhe në Baks, Drenice, thët qa bolën edhe në i kanë prej. Shabani, thët që ju bërë, thët besën ma kanë thonë që ju. Po qëtë, e? Bajraktari Llaushës, Miftar e ka pas emin. Po. A që ko partizan heq. Se Halilin ja prejtën që aty me, me datën 7, të vdhaj, Këta, në Skenderaj. këta janë konë gec, apo? Gjes, Gec. bashkë që ta 7 vladit, stërgjysh e kanë pas Halilin. Po. Po. Po gjithmonë frika për ati, edhe nuk o që di pse frigua, s'ka guxua me dal, kështu po e ka qitë një, a din të që kanë konë pëshqirat e zi? Pëshqiri zi u konë metër e me metër, pëshqir, me pështirë si ven mahrame, edhe me mlu, edhe ka qitë, rak, e hypë në një ven nalt. Dhe që një bura, ko shumë në mu, nuk shkoj për Serbi. Po kthehem apet në Drenicë. Shabani e thet mo bre burë, se se pasha zotin, kërcet pushka, thet letë kërcet letë bëhet çka duan. E ka përkrah Isa i Zymer Përkazit, dhe më thoj nipi Mursel Ahmetit. Thet edhe unë jam me baraktarin. E ju në kthyes disa e njët njoftën, pej po dyjeve. Kom, tek të jetë një 30 km diçka, ko ka një rrugë. Dash shko n'Prishtinë, dash hajde knej. Po. Kur në ardhë aty, e kanë lshu drejtimin e Prishtinë, ja kanë bajtë shmojt. Për Pestovë, ja kanë një urën e Pestovës. Kur kanë kalu urën e Pestovës, ju kanë kapë se bishka di unas, nuk ka larg. Dhe në ato katune, ju në vendosë. Shabani, se të burra, a ka naj brigadë tu, se të po ka, ku? Në Resnik, Resnik i e dini, ja këni një zonë. Në Resnik thonë një brigadë. E thët, me ja quj postë që dhe ne jem partizan. Mos kem pa marrëveshje. Jo kanë marru postën, e dy vetë. Ka që kush po shkoni me vullnet. Hara, e kë, Hajden Beka, i Gezve, edhe një Zenel Morina, mëzi i Morina. Se na, shok komandant, se atëherë, vetë shoku konë. Po. E kanë marrë postën e kanë qua. Kur në shku në Resnik aty, vilaj katuni, sazë. Apo din? Aty është konferencat shtabi. Thonë janë shtabi janë sazë. Kur shkojnë te shtabi, ruaj si ruaj. Edhe në kapi, ha, se qështu është edhe na partizan, se dhe këta me yze, partizan. Shtin lemrojnë të ai komandanti aty. Asaj brigada, bataliona që ka ku më të di. Theri the të me ishti mrena. Theri the të din mrena, ka, se këta me adresu posë. Po. Qaj Zeneli i Morinës nis me ecë, që ka e din Beka i Geci, dhe të mos i po budall, dhe të pasha Zotin kur, në dash postën, merë edhe në nënshkruma. Mos e dash, zbesoj me ju mrena. Shkijet, Do të unë, do, si ushtria, të si edhe thajtë, atë, Po. Të janë gjetë joni, që ati Hajdin Bekës. Të një të drejtit 2 metra, dhe për mas shpinje. E të lidhë, a din kështu trup, po kur të Zoti me të pështua dhe me të ndirë mënyrë, gjithë e ka bojtë një alti. Alti me mëlli që dhe në altia. Po. Vetë se në gjerë altin kështu, a din se a e ka zapua, trang, trang, dekun atë farë shkau. E kanë ikë, hajde, hajde, të këgja larg, po u plagu të në hajdin e peqa se plagje se u dek. Me kur e ka pasha më pëllusha, për gjak, tha e likohet burra. Që aty u nisë në gjakderdhja. Ai thotë se sot situata ka ndryshuar dhe vendi po braktiset, e për këtë sipas tij fajtor janë politikanët të cilët nuk punuan sa duhet për të mirën e vendit. Sa po ta marrë Qyre? mendja, po bën mirë se po ikin a... Jo, rreziki ma i madhi se njerët e gjallë janë trit këta e shumë në Kosovë. Me pleq, plak jo si bryma para dielli, sot për nestra. Une për veti po flas për familjet teme. Ma shumë kom jashtë se atje, më dhimen. Fëmija, se qaj fëmijë që lenë rritet atje, rrezik që hup. Po qaq të na, pesan veti se është shqiptar jam, si gjithë shqiptarët, po kem budallak, e këna hup edhe besimin njërin tjetrin. Po edhe na boton di shumë. Po. Si lëshojmë rrugën e një tjetër. E. Kosovë mund është me bo. Kosovë, Vetëm e jetu sa qore, përgjore. po maj, po maj i myet të Zotit që në shorë në hu, që i ndryshon të sene. Se kur orë partia komuniste, 1944 në qitu. Fenë se ka desht hiq, ti sa jeni të njoftën ti. Po. Kum thonë, unë si thmi, se jem ko 14 vjeçar, apo edhe në të 30 që linë. Po. Feja islame lajti duart. Po kur doj mu edhe i zot, me të nimue, e pronën plaki 5 dinar. A njeve? Po. Veç se rini që e në dorë. Po tita, ka konë edhe aja të vjetër, kur do zoti me të thotë, jo, jo, dhe të manë se ta dhash e keni, dhe edhe unë jam plak. Edhe u qetësu pak, më njënë pak puna, se rrim, 50 e kusur vjetë në partinë komuniste, edhe ekzistuan xhamiat, u konë pamëshme. Po zoti, po thomë është edhe tash, zoti mund të më sjell nuk ka zor. Të vallahi, që shko Pa, thajtë? si, si kanë nguc xhamia, tha? A? Si kanë nguc xhamia, tha? Jo me ngusë, jo, po thuje me i mshel, po se... Me hi n'detyre, edhe me shku më në xhami, s'të ka prenua. A njeve? Po. E ju në shku do pleq, do qështu, e jo, me qartë nuk i ka qartë xhamia. A, Shqipnia po edhe xhamia dhe ka qartë, ke njeti? Po. E jo, Bas xhami. për, për të rritë po ikin, kush ta marrë mene që i ka fajet, a po lakmojnë veta, menon që Jo, s'ka kushte. jo. Bislimi me krenari e tregon edhe një relikt të para 100 viteve. Është ky hambari i ndërtuar në vitin 1919, e i cili ka shërbyer për ruajtjen e drithërave të ndryshëm. I kanë kodhë Rakinicën, e kanë bërë rrash me tokë, e kanë djeg, ky u pështue. Edhe viti 1945 në shkurt, a ku data dhjeta nuk e di, lufta shaba pëlluzhës. Krejt Rakinicën e ka bërë rrash me tokë, ky u pështue. Edhe tash, me datën 28, Mars, 1999, që të u konë, krejt të u djek që ky u pështua. Pështu apet. Apet u pështua. E qa, qa ki pas këtë hamar? Ha? Qa ki pas këtë hamar? Qa ki lon, qa ki rujt pa shumë? Grun, Grun, a? grun, grun. Ka një vagan grun e kanë doke. Kjo, se kur t'i thonë hamar, depuj. Po, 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 po. Dhe, një vagan e mosha grun. Edhe u konë me përgjysë grun kur u... Kjo që qysh, qysh pjesheni. Unë e kom pas ma naltë atje shpinë, kur i kom dalë 77-ën, i mbarë këtu, e kom marru të në edhe plus se pa, pa u të kanë najtë kurë, gjithë me vëtë në konë. Gjithë, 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 gjithë. gjithë. Në Cilën vetë ndërtove këta? Ha? Cilën vetë ndërtove? Në, në 77-ën. A, me, me ndihmën e kujt? Me ndihmën vetë gjepit tanë. Pa, pa kur një. A ka prit mysafir kjo oda, ka Po, prit shumë? fort, shumë, shumë, se jo pak, po shumë. E tash a vje kush baca, a rrin kush të? Dhim rrinë ka pak qështu, po jo më bujt tash. Këtu neve ko problemi ma i madh që i kanë u duhet më bujt. Po. E tash po vinë me kere. Edhe unë alin më mësafert. S'ki mo tash, si këtë nërë.